Kandidat me marrë lojtari i vitit e shkoi shumë mirë, ka qenë trener Bylbyl Sokoli. Edhe vjen ka, Shpëtim Doro ka qenë trener te Shkëndija. Vjen me shiku ndeshjen në Ferizaj. E na e kishim me 2 korrikun për kupë ka qenë. Edhe e shikon ndeshjen deri në fund ai, lujta mirë, ka qenë terreni lloç shumë, ka qenë interesant, po kur është e shkruar. Edhe pas ndeshjes shkoj në shtëpi unë edhe më thirr telefon Arsim Abazi. Treneri tash ishte në Ferizaj. I Ferizaj. Po, thot ase treneri ka qenë qështu treneri Shpëtim Dori i Shkëndijës, e ka shiku ndeshjen edhe ka dëshirë më të me bisedu me ty për më të marrë në Shkëndijë. Po, po. Thash po. Që mi njerë tash po nis, na ku je? Tha s'jam me ta, tha tash tha po jam vet, tha po hajde takohemi. Shkova u takova, qështu ade diskutum se na thash po, më thash po lirisht me ta se jam qysh jam interesu me shku. Edhe ka diskutu treneri Arsim Abazi me ta, edhe e ka lënë një takim ku më shku, ka qenë në fakt menaxheri i ekipës ka qenë Erdin Shaqiri, vllau i Xherdan Shaqirit. Sakt. Edhe ka qenë një farmatias, edhe një tjetër nuk e di, ka diskutu me ta Arsimi, me Dorën, e Dora i ka porosit ata menaxherët Për me finalizu po, marrëveshjen. Edhe më thirrin telefon ata pastaj. Vin Ferizaj, takohna me vllavin e Xherdan Shaqirit me Erdinin, diskutojna ketë, më japin me çmim me gjithçka, edhe unë ja dhash ato të mijat, edhe e lam prap nesër të din mu dakordu. Kështu që qështu është ajo, pak shumë ata, pak unë edhe Çështje marrëveshjes. Po, çështje marrëveshjes, po. Edhe arritëm marrëveshjen, do thotë edhe shkova e nënshkrujta, do thotë i roke dikun pas 2 ditë shkova u prezantova në Shkëndi. Ka qenë diçka interesante. Qysh e vlerëson periudhën në, në Shkëndi? Shkëndi ka qenë shumë periudhë e mirë. Sa kemi qenë paramenu, kemi qenë dikun në ka duket mos kanë qenë 12 ekipe, nuk jam shumë i sigurt 10 a 12, edhe kemi qenë dikun në ka vendi, që se kanë qenë 12 8 më duket mos kemi kanë. Po. Edhe kon rrezik me ra pi ligës. Ideja ishte e modhe Kollogu, Lazim Destani e morën. Në qatë periudhë kur e shku ti? Po, 6 muaj para se me shku unë. Po çaj ish veç tu formu, morën lojtarë, morën për me met atë vit ish synimi me met në ligë, ato 6 mujor, edhe sezonin tjetër tamam me luftu për titull. Kur shkova unë prej s'di sa kanë qenë, veç më duket prej këtë ndeshjeve që kemi pasën, i kemi pasën vetëm një humbje më duket, a dy gjitha fitore tjera. Edhe kemi dalë në Evropë. Qatë sezon? Qatë sezon kemi dalë në Evropë. Kon ideja.